Përshëndetje, zënës të dashur. Unë jam Alice Sylla, mësim dhënëse e lëndës gjuhë dhe letërsi Shqipe. Sot do të mësojmë një funksion të ri në fjali që është kundrinori i drejt. Rezultatet e pritura për lëndë dalon kundrinorin e drejt në fjali. Ne jemi mësuar edhe nga orët e kaluara që funksionet në fjali janë krye kundrinori, kalzusi dhe rëthanori. Kundrinori mund të jetë kundrinori i drejt, kundrinori i shdrejt pa para dhe kundrinori i shdrejt me para Për të spiguar kundrinorët është e pa mundër të të janë ashkallojmë rasat e emrit. E bëjmë edhe një her një përseritje. Pra e të emrit janë emrorja, cila ka pyqen kush ose cili, gjinori e kujt cilit, dhanorja kujt, kalzorja kë dhe rjedhorja prej kujt. Pse pikrisht rrasën kalzore kemi hezuar, e kemi jezuar? Për arsye se kundrinori i drejt, zekonisht gjendet vetëm në rrasën kalzore. Për shembol, a i i lëshoj këmbët poshtë. Kë i lëshoj, i lëshoj këmbët. Pra, në këtë rast kemi kundrinorin e drejt. A i daloj freskin e valve të detit. Kë daloj, daloj freskin e valve të detit. Nuk di apo mund të avreni, që zakonisht për gjendet mas foljes. Nëse lezojmë shembolin kur u përqëndrua njëjë lotët në bifaqe, kë njëjë lotët në bifaqe, kë njëjë më pali njëjë lotët në bifaqe. Sot, Arjona festoj ditë linjen kë festoj Ariana ditë lindjen. Unë jam e bindon se nga njësit e kaluara, ju i keni mësuar se të gjitha funksionit që i gjejmë në fjali, i drejtohemi pyëtje me pyëtje foljes, varsishë se qka dëshirojmë të gjejmë. Shukët e shoqet e uruan atë, prapë, kë e uruan, ose cilin e uruan, ose cilin e uruan, e uruan atë. Në këtë rast, fjale atë është një për emër, në rasën kalzore, që i bje kundrinori i drejt mund të qenë edhe një për emër në rasën kalzore, si që ndërsa në rastin e par, ishte një emër në rasën kalzore. Ata gatuan ushqime të shishme, qëfar gatuan ata? Gatuan ushqime të shishme. Në këtë rast, kemi kundrinorin e drejt me të shprehur me një grup emëror. Pra në zënës të dashur, si që tashët dhe me lartë, kondrinorit drejtë është gjymtyr e dy të fjalis, që shërnën objektin të ki cili kalon veprimi i shprehur nga folja. Objekti mund të jetë frymor ose jo frymor. Kur flasim për rolin e kondrinorit, dikun mund të hasni edhe si plotës kryesor. Pse plotës kryesor? Sepse nëse kondrinorit e ka vendin në fjali dhe hiqet nga fjalia, fjalia mbetet si e gjymtyrizuar ose si e cunguar. Me çka mund të shprehet kundrinori i drejt? Kundrinori i drejt mund të shprehet në trajt të, të shuar apo të pashuar në kalzore. Për shambull, mësusja na falimderoj. Kë na falimderoj, ne na falimderoj. Mund të shprehet me emër, për shambull, vajzat bën pizza. Qëfar bën vajzat, ose kë bën vajzat, bën pizza me për emër në rasën kauzore, si që të se edhe me lartë, unë kërkova edhe atë edhe ty. Kë kërkove ti edhe atë edhe ty, që është për emër i vetës tretë dhe për emër i vetës e dytë. Mësusja nga falimderoj kë nevena, me trajt e shkurë të rëtëri përserisëm, po mund të shprehet edhe me grup emror gjithmonë në rasën kalëzore. Vitën e kaluar, vizitova lidhjen e prizrenit kë vizitove lidhjen e Prizrenit, që kemi një grupi emror të përbërë për i dy emrash. Të dashën zës, dhe ty në librin Gjuha Shqipe, fletore pune, pa po që 63 dhe 64, duhet ta plotësoni. Ju falim derit, për vëmendje, miru pafshim.